Përshëndetje Vloggers Family, mirë se vini sërish kanalin tim. Gjeni pak se kush do iki tani të shofi Barbie, një grua 32 vjeçe me një fëmijë, me një qen dhe me një mace. Po iki tani të shoh filmin e Barbie, siç shikoni edhe nga titulli i videos, mendova që ta filmoj se Barbie po bën nami nëpër rrjetet sociale dhe mendova që ndoshta do ju pëlqej. Nuk do filmoj filmin, no? O, zot, bicha me vetë time. Jam shumë gallat, do me thënë e bëj vetën për të qeshur gjithë kohës. Pikërisht, një grua, 32 vjeqe, po shkon të shofi Barbie-in, dhe më besoni që nuk do e bëja, po e bëj vetën për ju. Kam duar të bëj shumë gjëra vetën për ju në fa. Nuk isha robat të tjera, pink, por do bisha me lila. Vetën për juve dhe për Barbie-in. Roba palestre dhe do ikim me shoqen time, Libin. Do e shikoni se do e filmoj në video. Ajo kishte veshur rroba palestre dhe thash, "Okej, po vesh edhe un, kisha ndërmend të vesha diçka të zezë", po pastaj thash, "Oh, kam një kostum palestre lila dhe do vesh këtë." Edhe të ngjaj pak shumë sikur jam në ato vibe-et e Barbie-t. Mezi pres ti që ta shoh. Në fillim kur doli filmi Barbie tash do jetë kot, pastaj më dolën 100 video në TikTok që filmi Barbie nuk ishte një film budalla. Ishte një film shumë i bukur dhe prekës. Tani unë nuk e di se si do jetë. I kemi marrë biletat që dje dhe do ikim tani, po vjen Libi që të më marri. Ka i sot dori me Florenti në Dark, sa u qua nga gjumi në fakt, edhe kur të kthehem unë do vazhdojmë ato rutinat tona edhe do kaq, është koha për mua të shoh Barbin edhe të tregoj edhe juve. Edhe pse nuk e di, ndoshta juve e keni parë Barbin apo s'e keni parë akoma, më thoni në komente a e keni parë Barbin apo jo, a ju pëlqeu apo jo. Unë do jap mendimin tim në fund, por që do bëj një mini vlog. Okej, pra, ky është outfiti im për të ikur të shoh Barbin. Unë ka ardhur koha që të nisë dhe të filmoj me kamerën tamam se kjo s'më ka pas gjë. Këto janë rrobat e mia të palestrës, siç e shikoni, dhe janë të bësuar, por ama këto rroba se si vin pak si erë, që kanë ndonjur në dollap. Edhe po zgjidhim edhe një parfum. Do hedh edhe parfum, do hedh rrobave. Çfarë parfumi ta hedh? Kam një parfum që është shumë i mirë, nuk e di se ku e kam. Prisë do e kem këtu. Oh, mos më thuaj që nuk kam parfumi. Prisë do e gjej. A e gjeta. Do hedhë këtë parfumin. Është këshu. Ky është parfumi im i preferuar i momentit. Është nga... Ky më duke se është La Vie est Belle nga... Lancôme më duke se do tjetë. Që La Vie est Belle. Okej, Libi është poshtë. Unë vesha. Kam veshur një gjaket, pantalona, trobat, çanta. Këtë jam ora Libit. Edhe po vë pak shkëlqyës. Libi ndërkohë kur do shofi video do thotë prandaj vononti. Libi të përshëndes, jap se vonoj unë. Unë do doja ta filmoja video, ja po iki tani tua tregoj. Një sekond, se Libi është këtu. Ja ku është Libi. Ja ku e ka makinën. Si shë po bën? A, po luan me flokët. Normal që do pitit. Libi është duke luetër me flokët, se s'ka që të bëjt tjetër. Pa, cim, bibi vudin. Po, i kënë mami të shofi Barbin. Minu pafsim. Mu shumë më zhit. Flo, hajde mere. Hajde, Flo. Hajde mere djali, mos e lukë shu. Ja, e shkoni se si do e lejë Florenti. Tani, a tiki apo mos tiki unë kështë që mba në kjo? A tiki apo të mos tiki ta shofi Barbin, ore. Do e bash mirë djali, ore. E ti se shabë bërë Florenti sot, nuk e dija i keni shkruar juve në një mesaj, por Florenti sot më tha, Gerta, hajde se do dalim. Gjithmonë i themë, Florenti, do dalim? Dal, dal, po vetëm me iniciativën time. Edhe më tha, Gerta, bu, gati se sot do dalim? Tha shumë, wow, do me thëmë bëta ekspozoj gjithmonë Florenti këshu në përjetët sociale, që të bëhet burë romantikë. Erë Libi. Libi është këtu. Unë kisha punë me kajnë, pra ne jo vonova. Hello! Hello!
Përshëndetje vloggers family. Çkemi. Ato ka marrë kështu me vete. Po ato janë mbi jo. Mi dha dikush. Çka kallëzoj se s'mohim me kallëzoj çeto. Ato janë qershi. Top secret. Top secret, kush i dha qershit Libit? Po, shumë sekret. Ti ja vëmë kështu do opsione, e bi si. Gjit, më prit. Fike pak muzikën, që se na kështu. Zot. Hello, unë harrova ta takoj Libin, e takoj aty me para meje. A e nisë me gjirute, ja? Shikoni pak lokët e mia dhe të Libit, i kemi njësoj. Twins, dhe që të ki matë trasha. Po mirë, s'ka lidhje? Shumë nice. Se unë marrë këshu, një oksin, ti se përdor një oksin. Edhe i them, Libi bleje një oksin edhe nuk e blen. Tani po ikim të shofim, po ikim të shofim Barbie. Libi nuk është fare tipi që të shofi Barbie. Libi do në një horror. Black Barbie, po valla, vërtetë. Libi do versionin e horror Barbie. Ka komunin pak që kë film, po shumë shtu se i tani. Po, po pra prande po ikim ta shofim. Këqyrim, se apo dalë, qaq innocent. Ja, neve, konspiracioni, ne të dyja po u bëm bashk, nuk e të kipojme, se qa mund të temi për njerëzimin, për UFO-t. Oh my god, do me fan, nuk na kishim besu. Edhe me kalzu qa me nojnë anas, na kishim besu. Ej, do të shë njerë, a të bukur, a të pave, janë të qmëndra. Rini lartë. Okej, jo, neve thjesht bëjmë shaka Libir single, po kërkon punë. Po kërkon gjerë ta burë për mu. Po, unë kërkoj kunat. Se unë, I gave up. Do me thonë, së është asë të më interesu mua. Libi po kërkon grua. A i di që sot isha të kë doktori edhe ishin aty të kë spitali. Dy gra, njëra është atë zanë, tjetra bënde si burë. Oh my god. Oh zot, edhe onë tani po mendeja po është atë zanë, kush e la? Okej, shifemi një kinema. E ka poshtë me surrogate mother, me sigurin. Po, me surrogate, jo, surrogate, nuk e besoj, po këta ven edhe... E kanë gjithë që po. In vitrë, po, që marin këshu, nga donations. Po. Se... Shifemi një kinema. Është në vidje. Ja, Libi. Ja, lash një shenjë Libit, la jo gëzim. Në dajmë pa dihona për dojmë, se... Ta është jënë të bështë reconstruction të anë, edhe që dojrë që për dojmë kjerën si po ka dojmë një harë për vëtë. Okej, okej, Libi është pasërtore, po ja ka prishë reconstructions. Që du më thonë që 6 muaj edhe kur gjë e s'ka bë, nuk di që janë të bë. Ore, ashtë të përnë këtë lagja ime. Edhe ajo këtë gjendë që ajo të bë. They are doing something crazy. Ta është vishë për më do një conspiracy theories në Instagram. Shiko, unë jam këshu si Libi, por nuk e shfaqë dhe rritë sociale. Unë e shfaqë edhe ma bojnë ban account, shtë shadow ban. Po, e vërtet. Bini follow Libi në Instagram. Që të rihar. Tani po ikim, biletat i kemi, do marim vetëm që do blejmë aty. Erdhëm të Barbie. Ua, hajde, hajde se meritem të eci në pink carpet në të duja. Hajde. Hajde, eci në pink carpet. Ja, të jemi në. I'm a Barbie girl. Unë ki zion vesh. Barbie. Hey, Ken. Hey, Barbie. Hey, Ken. Hajde, ma pide mua, mo, iku kjo. Të të ndi zunë. Ja, kjo zënjusha, u këthim nga rruka që të bim pjesën ti me prapë, kodë, se kjo nuk e ndjesi i kamerë. Hajde, reverse. Tu ardë Barbie, me po Barbie. Sigur nuk e punë para një minute. Rit një ta, përshë. Remake. E kjo është kinemoja maj mirë në Oslo, if you ask me. Këtu e koma të vidjën. Krejt që e ju në vishë sot pink, ju në arë tërë me po Barbie. Ata të tjerë të parë të opren. Si që da i tjetëri, është da i tjetëri i bukur, opren, haj. A, po, mire ki, është të vëndjo që... është shumë popular, stash, për me të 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 përrejnë që të përrejnë.
Glitter. Çka don me marrte? A don popcorn? Ëh? A don popcorn? Po. Hajde marr këto popcorn. Unë vetë sa hungra, kash me ja urudit Lindjën babakit edhe ja ja çova një dhuratë. Çfarë bleve aty? Një parfem. Edhe kështu një kard, është funny që bën muzikë kur e hap. Shumë nice. Qëra dhe këtu e nërët me po Barbie, sa nice. See you later. Ok, unë mora popcorns, këto janë që seasoned me cheddar. Dhe Livi mori karamele të kripura. Që shumë edhe vetë, salty. Ta një duhet që të marrë në një drink, po kam frikë se më ose më fryet barku dhe dal nga barbi shtë të zanë. Të hyjë këshu pa bebe dhe dal me bebe. Kërë janë pijet? Unë e kom randin të ashtë për një bebe. Qa me bo se... Out of nowhere. Ja, përsi akur dhe zbejka që i kjo po ma dhe po një sensor që sej se ma bojnë cancel. Sa bëjnë cancel shqiptarët, jo. Mire ki. Ah, ja ku janë pijet? Apo ta marrin kështu si ska këtu. Cola Zero, unë e pi Pepsi. Gjynafi, derdhën popcorn. Okej, pra, unë nuk do marrë Coca-Cola, se Coca-Cola më legjit në atë në zgjuar, por do marrë një fanta egzotik. Ti që do marrë është? E ku dja me marrë në që Po, ujë të thjesht bie nga çezma. E kom pak këto gjimë, prej gjimë të kumarë. A, po, a i keme vete? Unë do marrë një këshu urge, se këto më pëlqejnë. Edhe ka po pajpë. Këto urge më duket, kjo urge, më duket si me pi diabetes në shish, liquid diabetes. Se është e keqe? Ko shumë sheqar. Edhe a ke, a si a ke një shien që është shumë, shumë tipër sweet. Okay, o që një ice tea e marrë, një ice tea. Po pra të marrë dhe unë një ice tea. Po, qa, marrë i dyrë qëto. Po një më përqen me limon shumë. Po. Më përqen të kemë në pjerë. Qëfar gjirimi, onë? Bëhem këshu video të YouTube-it, onë. Hajdo, në training. Training. Hajde. A me qërë një YouTube-në për conspiracy theories? Valaj, hape. Kanë më qmandë... Hape po, do besh meme. Kanë më shpallë të qmandë. The crazy Albanian. Po, të që do të shpallin të qmandë, do thënë që nëvë gjitha jo gotë si ku për një. Po, pra. Po, ama, këto gjëra janë të vërteta. Janë. Një, po, unë i besojt. Unë dhe Libi mendojmë, kemi crazy thoughts. Mendime të qmandura. Do shta Libi prandaj? Qëra, aty du të shtu nga me shku. Oke, okay, ade. O prit t'i paguj në një harë, se kem të arru mi pagu. Ti t'i paguaj u me jelë atë? Parani, e? Pargjirimit. Jemi... Ja tak. Jemi te kasa, morëm këto. Mere, të... Mere dhe atë qokolatë. Thank you. Morëm këto, popcorns, nga një qaj, morëm një Twix edhe karamele, të gjitha në shkuan 21 euro, edhe biletat 20. Sa në shkuan biletat? Jo, biletat shkuan 20 euro. Po, se kena morë shtu VIP. Po, kemi marë VIP dhe shtrim këmbët të këlltuku. Shikoni pak, tani du të tregoj një gjë. Shifin sa bukur. Kam bërë dhe aty që të bëjmë foto. Do presim dhe në Libi të bëjnë foto të shkypa. Po si mund të shkyp unë që e me vogël. Sa nice. Dhe se na duke bërë foto dhe video për në... Duke bërë foto dhe video për në Instagram, na vodhën këto po por në atë se kush në i hëndë. Edhe ku i kina gjojnë. Për milën të koshi. Hey, Barbie! Shqip, kanë bërë edhe këtu drinks, këshu. A, këto janë me alkohol, në fakt. A, ka dhe Virgin Strawberry? Pse s'morëm ta mamë neve për Barbie? Një drink për Barbie. E marrë një drink për Barbie. Edhe këtë qaj në pim në shpi. Po këtu janë veç në bar mi ti. Po, në bar. I kjo në bar, tani.
Ndjimin e ka marrë në vendin e parë. Dhe ndonë a dalin sytë. Ato në alë, unë kënë kritë bëzit. Këtu i kemi? Super. Unë nuk ka nevoj që t'i lezoj shkronja, se unë nuk di norvegjisht. Filmi është anglisht, unë dhe kuptoj vetë. Do më dalin sytë këtu, në basë. Edhe veç këshur shto. It's da, putë. Asa elim. Një sekund, hap dhe unë këtë. Një qa speciale, të ja. Ta bëjmë ju. E shtriva. Edhe unë duja fuzë gjumit. Bikëm bëtë këshu, maj. Bikëm bëtë këshu. The girls who played with them could only ever play at being mothers. Barbie mbaroi. Mos u pyet mua se unë jam shumë negativ. Barbie ishte film i bukur, jo shumë i bukur, jo diçka wow. Ua, shikni sa bukur është këtu. Ja, dhe kine maja sa bukur. Një dhe Libi që e shau filmin nga filmi deri në fund. Arsyeja ha? Është sepse çdo film sot është një faragjel dhe mi shti femnat mi urrejt me shkojt e me shkojt mi urrejt femnat. Po. Gjithë do të me konë opo se i të sajt. Se të mund... Ishte pak... Okej. Okay. Pak kohë, po prap ishte film, thjesht. Për ata që në filmin. Filmin, në fakt më duket që bota në Skandinavi, do me thonë, jo në krejt botën, po në Europë, kanë femnat... Libi shumë... fëtu këtu dhe folë, si kur je Barbie. Po na je Barbie intervjisë, si të duk Barbie, pa... Që ku së ndërruar. Femnat sonte kanë shumë power, edhe më ka duk ma real Barbie që shukon në... Kukula. Në fillim. Kur Barbie, kur femnat kanë posë ma shumë... Ma shumë power. Qashtu është? Sot nuk është mo që veç ma shkujt kam power. Sot kam natë shumë power. Ose dikush që edhe një farë barazije pak të tepër. Nuk di. Të përqam e novete. All in all, ka një film cool, veç tash unë e kina me atë mendimin në ajo të qo që farë. Nga njëshin e djetë që anot e jep? 4. Okej. Edhe më duket edhe një sanë, se Barbie u kryu dhe që shumë dhe tje, pëse duhet me prish ati dhe në Barbie, ta jo në fund bëhet njeri, edhe she wants to die, ja, përdin du me thonë me mytë kret ati dhe në Barbie, se në atë ku, tam në atë kam pas nevoj për Barbie, se në që atë ku për një me nuk kam pas shumë drejta, e Barbie u dojtë si një stereotypical, e bukur, e dopt, po ma avoni kanë kryo ato Barbie që jënë lawyers, doktoresha, apo kuptan. Në atë ku e kena pas nevoj qatë Barbie, pëse jo? Pëse me prish qatë i denë, se sot jena krejt, wow, këtë do të me kohen krejt. I prishën të bëni fakt... Mi dole, po qire? Në këna mi këtu. Se në druam, nga të ranë rrugë. Qërë anë që më vërë zemë, po me kohen këtë këndër. Anti. Po do me thonë, action në nëse përtoj atë Barbie në pink që është. Okej. Okay. Pa ashtu u bë në fund, po, Libi? Jo, në fund u bë me tesha normale, aja pep ato sandalët që i vesh. Unë që i vesh në fund spital. A jo, Barbie, po, i ku do në të bëjnë njeri. Do me thonë e prishën edhe atë Barbie që u konë kështë si famën. Që tash një mashkujt me konë loser. Angina dhe këto. E famënat mu bë... Shajtë. Femnat më bo ordinary. A pen të thonë, can we create ordinary Barbie? Du me thonë... Tu zë gjohesh. Pse du të me konë, pse du të me konë femnat thonë... Pse du të me akseptu me konë depressed. A pe që shë përmenin atë depression, me të vëtesh atë këtë... Pse me akseptu që atë sen? Ma mirë është më bo e fort, me pas një parë... A du më thonë? Libi, ma së mërë dikë, ishte vetë film. Ai vetë, po është diçka që sot ti më dikon shumë jashtë. Po. Çdo film, çdo
parë tranë që ku darë të social media, të tim dikoj shumë njasë. Të dalë edhe unë, dhe me të në bo shumë, me ndoj që ndikon më shumë. Depressed, anxiety, të ku në fulli me që për këtu, së mund vjetë të qikja, përta. Me ndoj që më shumë. Shumë jenë ligë. Jena ligë. Më shumë ndikon tek adoleshentë edhe tek fëmijët, mendoj unë, kështu që disa gjëra nuk bëhen vetëm për ne të rriturit, bëhen edhe që të ndikojnë në ata. Po gjithsesi, ka njerëz që duan ta shohin Barbie-n, edhe mund të shkoni të shihni se ishte film i bukur, nëse nuk e mendoni kaq gjatë. Po, mos e mendoni shumë ditë, si unë e gjeta. Mos e lidhni shumë me realitetin. Thjesht mendoni. Ata njerëz që kanë shumë anëse dhe... na gjeta, se na i menojnë sa në tip të thallë. Fis ashtu si thoshte te Barbie, e pe që u bën në një moment u bën brainwashed Barbie-t edhe nuk mendonin më. Po. Edhe ju duket çdo gjë perfekte, ja vetë. Po çfarë jeni ana në realitet? La jo gzim. Ti i the wash me as instalo makinën, çfarë do bësh tani? Vallaj, asnjë se kom me las, se veç po zhytet unë harë, se jam të e bëjmë të rrugën atë. Po e bëjmë të bardh makinën. Bëhet si Barbie, apo blu? Ha? A ta blej blu si Barbie? Po, blej e ashtu si që ishin ato plakat me dzidza. Marka? A, që kjo. Në qëtë i qelsat Barbie? Ma në fund. Ikim tani në shtëpi. Gothic Barbie. Hello, Vloggers Family. Unë tani kam ardhur në shtëpi, është shumë vonë, shtratë 12 gjysë dhe Freddy po që më ndë, sepse ndë një aposhtë të makinë me lipi dhe kemi bërë muhabet një orë. Dhe Freddy dhe të dzeri nachon. Por tani po japet dhe unë përshtypjet për filmin, mua filmi më pëlqeu, nuk ishte filmi më i bukur në botë, ishte okay, nuk ishte diçka për ta shar, po as diçka për të thënë wow, çfarë filmi, do me thënë, ishte film për fëmijë, le të them, edhe film imaginar, që do shte pëlqejnë këto vajzët adoleshente, për mua ishte thjesht një film për të shtyrë kohën edhe average, do me thënë mesatar. Do i vija notën 7, por ama është film i bukur që ta shikoni, nuk është diçka që ta humbisni domethënë. Kur të dali filmi si në kinema, si në këto website-et, shifeni për kuriozitet. Edhe unë tani po e mbyll videon, do ikë do ndrohem, do vesh pijamat dhe do vëm tata në Zoom. Hajde të të sofim tata. Hajde këtu ti, baba i mi i mirë i shekullit, edhe djali i mi i mirë i shekullit. Hajde Flo. Më kam arraj shumë i natë, që nuk më fletë fare, zotë i flasë jasë në YouTube. Ju pus, miru pafshim, shifemi në videot e tjera, mos arrin të bëni like, comment dhe subscribe.